Horoskopi për ditën e premte 11 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, kjo ditë nuk mund t'ju sjellë shumë emocione pozitive, por këto emocione mund të përqendrohen në çështjet profesionale. Ka gjasa që t'ju rritet rroga ose të fitoni një klient të ri në biznesin tuaj. Në mbrëmje mund të përkushtoheni më shumë në apartamentin apo banesën tuaj. Demi, ka shumë gjasa që të merrni një përgjigje pozitive në jetën tuaj personale, në karrierë ose në lidhje me gjendjen financiare. Nuk është dita e duhur për të bërë reforma të mëdha, por do të humbisni çdo shans për stabilitet nëse tentoni të ndryshoni. Binjakët, mos kërkoni shumë nga vetja, mund të bëni pa pushim pas një dite të ngarkuar. Përqendroni tek detyrat e rëndësishme dhe planet për të ardhmen. Mos blerja të mëdha do të jenë gjëra më të dobishme për jetën tuaj. Gafordja, do të përjetoni probleme në marrëdhënie në çift. Kjo ndoshta do të vijë për shkak të indiferencës suaj. Binjakët e angazhuar në biznes do duhet përpiqen të bëjnë më të mirën për ju dhe në fund të ditës rekomandohet që të relaksoheni të shijoni mbrëmjen sa më shumë. Luani, kjo entje nuk do t'ju duket shumë monotone, sepse ndoshta do të përballeni me një projekt të mërzitshëm në punë dhe mund t'ju irritojë sadopak. Përpiquni të jeni pozitiv, do të keni mjaft gjëra interesante të flisni me mikun ose mikën tuaj të ngushtë. Virgjëresha, mos u dorëzoni përpara problemeve të vogla pasi nuk janë një arsye fort për të ndaluar planet apo projekte të cilat keni punuar shumë. Bëni durim derisa gjërat të ndryshojnë për mirë. Tregoni të kujdesshëm ndaj vetes, mbi të gjitha ndaj dietës tuaj ushqimore. Peshorja, kush është peshore në Publial, duhet ta dëgjojmë me vëmendje këtë parashikim nga astrologu italian Paolo Fox. Për peshore thuhet se kanë të gjitha shanset për të kaluar një javë mjaft pozitive. Kjo entje ka për të qenë optimale për takime, komunikim dhe për të shkëmbyer ide apo edhe për të bërë aleat tepër të rinj. Komunikimi i afërt me të tjerët ka për të qenë i mirëpritur si në jetën personale, por dhe në ashtu në atë profesionale. Rekomandohet të dëgjoni këshillat e familjarëve tuaj. Akrepi, mos presni ndonjë gjë të jashtëzakonshme gjatë gjithë kësaj dite të enjte, pasi nuk do të ketë surpriza për ju dhe megjithatë do të keni pothuajse të njëjtat gjëra si një javë më parë. Mund ta kthyeni monotoninë duke provuar eksperimente tepër të vogla për të cilat mund t'ju japin shije jetës tuaj ditën e sotme. Shigjetari, shigjetarë në fakt kanë gjasa të përballen me disa drama në jetën e tyre me një konfuzion emocionesh, të gjitha këto kanë për t'u shpërqendruar në detyra të rëndësishme. Vendosini vetes disa rregulla gjatë punës dhe më pas mund të kujdeseni për çështjet dytësore. Britjapi, Britjapët të rekomandohet të jenë më të hapur ndaj bashkëpunimit, të bëni miq dhe aleatëri në punë dhe përqendroheni tek marrëdhënia juaj romantike dhe me marrëdhëniet me familjarët. Është dita e duhur për të vizituar një të afërmin tuaj të moshuar. Ujori, nuk do të keni një ditë shumë të ngjeshur në punë, madje do të kaloni shumë mirë gjatë kësaj dite të enjte. Megjithatë, në marrëdhënien tuaj romantike jo gjithçka do të shkojë ashtu sikur se prisnit. Peshqit, peshqit nuk duhet të bëjnë blerje të rëndësishme nesër dhe prioriteti juaj do të jetë harmonia dhe krijimtaria. Përpiquni që të shmangni konflikte dhe të kërkoni ndjesë personave që keni kryer një ditë më parë. Miqtë e Publial, përshëndetje, ju njohim menjëherë me horoskopin për ditën e shtunë 12 mars 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. E po do ta nisim më një herë me parashikimin e mundësuar nga astrologu italian Paolo Fox edhe përcjell nga Publialp për ju, duke nisur me shijen e parë zodiakale, e cila është Dashi.
Duhet të kërkoni disa pika të tjera referimi. Merrni parasysh se qëllimi për të cilin keni kohë që punoni mund të mos jetë ai që menduat në fillim. Kushtojini vëmendje të veçantë jetës tuaj personale, mund të debatoni me një prej familjarëve tuaj. Demi. Në fakt, disa dem të dashur do duhet të bëjnë shumë përpjekje për të ruajtur pozicionimin e mëparshëm, ku mund të përballeni me një sfidë të paparashikuar, ndërsa gjatë botës profesionale dhe punës ka gjasa t'ju shfaqin disa probleme për shkak të gabimit të një prej kolegëve tuaj. Ndërkaq do të vijojmë me shenjën e radhës astrologjike që janë binjakët. Të dashur binjak, kjo ditë për ju ka për të kaluar shumë shpejt dhe ka gjasa që do të arrini rezultate produktive, por megjithatë në mënyrë që gjërat të shkojnë ashtu sikurse ju keni planifikuar, duhet të ndiqni një hap pas hapi, një plan i cili ka për të bërë produktivitetin e tuaj personale. Mos u përshpejtoni me bisedat të gjata me kolegët dhe mos shpenzoni shumë kohë në telefon. Gaforia. Një problem e të cilin keni kohë që përballeni mund të përshkallëzohet. Merrini në konsiderat këtë parashikim dhe bëni gjithçka që mundeni për të parandaluar ndonjë skandal. Disa çështje familjare mund të kërkojnë vëmendje të veçantë nga ana juaj. Luani. Luan të dashur, kjo ditë mund të jetë një pikë kthese për ju. Mund të ndodhë që të jetë një ngjarje e cila ka për të ndryshuar jetën pozitivisht. Megjithatë ka gjasa që mos ta vini re menjëherë këtë ndryshim dhe do të jeni konfuz, i stresuar për shkak të këtyre ndryshimeve, por duhet ruani qetësinë, pasi gjithçka do të jetë në favorin tuaj. Virgjëresha. Virgjëresha duhet të mendohen thellësisht, ka gjëra që të cilat duhet t'i mendojnë dy herë dhe mund t'ju mendoj që të bëni një pyetje me veten tuaj të cilës druhesh ti dëgjosh dhe përgjigjen. Është e rëndësishme të ruash integritetin pa rëndësi kaste cila do të jetë përgjigja. Do të keni sukses në botën profesionale dhe në fitore të vogla të dashurisë. Peshorja. Do të tregojeni shumë kritik ndaj vetes tuaj, por mos u shqetësoni nëse vini re disa njolla të çuditshme në fytyrë ose mund të keni shtuar disa akne të vogla. Kilogramat e tepërta nuk do të jenë shumë problem dhe gjërat të tilla nuk duhet ju shpërqendrojnë nga planet tuaja. Kreativiteti është kryesor dhe për ata që merren me sport do të kenë fat se mund të futen në një garë. Akrepi. Akrepët duhet të tregohen tepër të kujdesshëm pasi mund të përfshihen në disa telashe. Kjo këshill është e vlefshme mbi të gjitha për ata që punojnë nën autoritetin e një shefi të ashpër. Rekomandohet ndërkaq që të tregoheni të zgjuar dhe me tepër takt. Shigjetari. Mund të haseni me disa probleme në profesion apo dhe në botën personale dhe familjare. Përpiqeni që të gjeni kohë për të relaksuar, ndërkaq që rekomandohet të flisni hapur me familjarët tuaj pasi keni për të ndjerë tepër shumë më mirë. Britjapi. Bëni kujdes me shëndetin pasi mund të keni shqetësime. Rrezikoni t'ju kthehet një sëmundje nga e cila keni vuajtur së fundmi. Kjo mund të ndikojë edhe në gjendjen tuaj emocionale, e nëse do ju duhet që të zgjidhni një çështje të rëndësishme ditën e nesërme, bëni mirë që ta shmangni për një ditë tjetër. Ujori. Ujori do të ndihen nën presion dhe është momenti i duhur për të luftuar për një pozicionim shumë herë më të mirë në karrierën e tyre dhe në punë. Shmangni metodat e padrejta për të arritur këtë fitore. Në mbrëmje përpiqeni të krijoni një atmosferë të këndshme me partnerin ose partneren tuaj. Peshqit. Peshqi nesër do mund të ndihen pak të trishtuar, kjo ndoshta mund të vijë për shkak të mungesës së gjallërisë ose mungesës së mbështetjes nga ana e të afërmve tuaj. Në fakt, në mbrëmje do duhet të ndërmerrni një vendim tepër të rëndësishëm për botën tuaj personale. Miq të Publial, përshëndetje, jemi përsëri në horoskopin ditor për ditën e diel 13 mars 2022.
Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi. Për të lindurit e kse shenja astrologike përkatësish për dashët, rekomandohet të ruajnë qetësinë kur kritikohen nga të tjerët. Në fakt, to janë gjëra të vlefshme dhe kjo vlen mbi gjitha. Pra ata persona të cilët kërkojnë që t'ju miratohet një projekt. Duhet të jeni më shumë diplomat, pasi të dëgjoni kritikat, përpiqeni të bëni më të mirën e mundshme për të rregulluar këto probleme të mundshme. Demi. Mund të përballeni me disa probleme në familje për shkak të veprimeve tuaja, por megjithatë bëhet fjalë për mosmarrveshje të vogla të cilat do të kalojmë lehtësisht. Në aspektet e tjera të jetës do të keni tepër fat dhe rekomandohet të përkushtoni partneres ose partnerit tuaj duke e befasuar atë me një surprizë. Binjakët. Mund të ndiheni konfuz për shkak të disa eventeve gjatë ditës së nesërme, dhe ka gjasa që rivali juaj prej shumë kohësh t'ju kërkoj ndjes për t'ju ftuar dhe për darkë. Është koha e duhur për të investuar në një projekt afatgjatë. Gaforia. Shumë prej jush gaforë do të jeni mjaft në humor. Shkëlqimi në sy tuaj do të vihet re nga të gjithë, veçanërisht nga seksi juaj i kundërt. Është koha më e mirë dhe e përshtatshme për ata që janë në kërkim të botës dashurore e sentimentale, edhe ndërsa sa i përket financave, do t'ju japin ide shumë të vlefshme. Luani. Një parashikim nga astrologu italian Paolo Fox ka ardhur ekskluzivisht në Publial për sjellje për gjithë luanët, të cilët parashikohet se disa luanë do të fokusohen në korrigjimin e mangësive. Ka gjasa që të tregoni shumë të rrept në këtë drejtim, por bëni kujdes pasi kritikat e shumta ndaj vetes mund të ndikojnë në sistemin tuaj nervor. Ndërkohë që shëndeti mendor është shumë i rëndësishëm dhe ndërkohë që parashikohet një fat i mirë në marrëdhëniet personale. Virgjëresha. Duhet të gjeni një stil të ri jetese. Andaj mos u friksoni ndaj eksperimenteve. Do të ishte udhës të mos ushtroni presion ndaj personave tuaj të afërt. Jepini të drejtën të kenë opinionin e tyre personal, e ndërkaq përpiqeni të çoni gjërat në drejtimin e duhur. Peshorja. Mund të ndiheni të irrituar në marrëdhënien tuaj romantike, shkaku i irritimit mund të jetë një tregëndësh dashuri ose indiferenca e shokut ose shoqes tuaj të ngushtë. E në fakt një situatë e tillë ka për të kaluar pasi do t'ju vizitojë një person i cili ju i besoni shumë. Akrepi. Disa akrep në fakt kanë për të qenë në qendër të kritikave për shkak të mos përmbushjes së premtimeve të tyre. Do të ishte tepër e udhës që të mbani fjalën në mënyrë që mos të cilësoheni si gënjeshtare. Sa i takon marrëdhënies romantike, keni për të kaluar një ditë mjaft të këndshme. Shigjetari. Për ju shigjetarë të dashur do t'jenë disa për ju në fakt të cilët ka gjasa që të sillen si kapriçoz, e ndërkohë mendoni rreth prioriteteve tuaja dhe përqendroni drejt të suksesit. Mos mendoni se investimet në një projekt të palishëm e ilegal mund të sjellë rezultate pozitive, por mos u nxitoni përpara se të veproni. Kjo është shumë e rëndësishme për ju, parashikuar nga astrologu italian Paolo Fox. Briciapi. Gjatë ditës së nesërme keni për t'u përqendruar tek vetja juaj. Ndoshta mund të duket si egoiste, por do të jetë veprimet tak nga ana juaj, dhe në fakt veprimet tak ka përqendrim edhe nëse do ju ndihmoni nga të tjerët me personalitetin tuaj në çdo sektor të jetës tuaj, sepse këshillat mbi gjitha janë të vlefshme dhe suport për të qenë të suksesshëm, por mos u shprehni hapur me të gjithë personat që u rrethojnë. Të dashur Briciap, tregoni më të rezervuar dhe mos argumentoni me arrogancë gjatë debateve të para përcaktuara. Ujori. Disa ujor në fakt janë të destinuar të kalojnë ditën në kushte jo tepër komode. Do të përballeni me negociata të vështira dhe ka gjasa që të keni një mosmarrveshje me një prej të afërmve tuaj. Nuk është dita e duhur për të nisur zbatimin e një projekti të ri. Peshqit.
Jetë kse dite në fakt peshqit mund të rrisin potencialin krijues dhe nivelin e kreativitetit e cila ka përshërbyer për marrëdhënie ndërpersonale dhe në fakt kjo do të jeni mundësi unike për të krijuar dhe për të qenë i përfshirë. Sa i përket financave do duhet të tregoni më tepër të kujdesshëm pasi lëvizjet e gabuara mund të vëjnë në pozicion të vështirë jetën tuaj personale.